Të prekesh një histori të fotografisë është aq e bukur, por njëkohësisht dhe shumë e vështirë me këtë mori veprasharti dhe mjeshtra të mëdhenj të fotografisë. Fotografia lindi në 19 gusht të vitit 1839, ku Akademia Franceze e Shkencave njohu shpikësit e fotografisë që quheshin Nils von Nipsen dhe Louise Jacques Manuel Tenger. Këta e përcaktuan fotografinë si një sistem ndërthurjesh mes mekanikës kimikes dhe optikes. Shpika e fotografisë u mbajt si mrekullia e shekullit të 19. Sa po vinte, dhe fotografia po evolonte dhe po kapërcente kontinentet, duke ardhur edhe në Shqipëri nga mjeshtri i madh Pieter Marubi. Trashëgimia lënë nga dinastia Marubi është ndër më të njohurat në fushën e fotografisë europiane, në gjysmën e dytë të shekullit të 19 dhe gjysmën e parë të shekullit të 20. Dinastia Marubi fillon me Pieter Marubin i lindur në Piacenza të Italisë në 1834 dhe i detyruar të mbrinë në Shkodër në 1856 pas ndjekjeve të pushtimeve austro-hungareze. Në Shkodër, Marubi nisi aktivitetin e tij artistik në disa fusha njerazi, si fotograf, arkitekt, piktor e skulptor. Me kutinë magjike fotografike në 1858, ai nisi të fotografojë jetën jashtë studios, ndër të cilat edhe ngjarje të politike të kohës si kryengritja e mirëditës, lidhja shqiptare e Prizrenit që mbeten dëshmi edhe në faqet e revistave të njohura europiane, La Guerra Oriente dhe Illustrated London News. Studia Marubi shkëlqen me përmasat europiane me hapësirë ndriçim dhe pajisje të më të fundit. Nga vitet 1885 deri në 1900, Pieter Marubi zgjodhi për vijimësinë e punëve në studio djem të Rok Kodhelit, nga Kodheli Korinës, ku i pari ishte mati i mjet shkurtri që vdiq në vitin 1881. Pastaj, Mikelin, e mbiquajtur Kel Marubi me mbiemrin e ri në nder të mjeshtrit të madh. Kel Mikel Kodhel Marubi nisi punën në studio në Marubi 15 vjeçar në 1885, pas vdekjes së mjeshtrit Pieter Marubi në 1904, Kel Marubi u bë trashëgimtari legjitim i studios, duke transferuar atë në një atelier të vërtet të arti. Si që dini dhe si që dije tashmë, Marubi është një vlerë jashtëzakonshme e popullit tonë, e historisë tonë. Jo, thjesht për faktin që fototeka Marubi është e hershme dhe përkon me lindjen e fotografisë, po aty ka dokumentuara dhe edhe shumë detaje, shumë pjesë të historisë tonë të rëndësishme të atyre viteve. Ai e pasuroi fototekën me figurat e njohura të kohës, Fishtën, Migjenin, Koliqin, Shote Galicën, Gjëlulin, Bajramcurin, Fanolin, Zogun dhe shumë të tjera, si dhe foto nga njerëz të zakonshëm me kostumet kombëtare, pamje nga jeta e qyteti dhe fshati, pejzazhe dhe aspekte të tjera nga jeta në Shqipëri në fund të shekullit të 19 dhe fillim të shekullit të 20, duke u bërë kështu figura kryesore europiane në fotografinë publike dhe kroniale të kohës, pasi ndoqit gjithçka nga ngjarjet e rëndësishme shqiptare për afro 55 vjet. Përveç fotos dokumentarisë, Marubët kanë zhvilluar edhe zhanre të tjera, janë marrë me peizazhin, me fotoartistikën, me foto me pamje qytetesh, kanë ilustruar shumë mirë pazaret e Shkodrës, shumë qendra qytetesh të Shqipërisë, edhe të malit të zi, gjërat karakteristike, veshjet tradicionale, veshjet popullore, janë marrë me shumë gjërë, me një fushë të gjërë në fotografi. Keli ishte edhe patriot i flakëve dhe u aktivizua në lëvizjen për pavarësinë e Shqipërisë, duke marrë pjesë në themelimin e shumë shoqatave, si Gjua Shqipe në 1908, si dhe botimet në gazetën Zëri i Shkodrës. Kel Marubi njihet edhe jashtë kufijve dhe ishte i ftuar shpeshherë nga obori mbretit të Malit të Zi për punimet në fotografi. Pas vdekjes së tij në 1940, trashëgimtari u bë gega.
A i studioi në Paris në të parën shkollë kinematografike dhe fotografike në Francë. Në vitin 1970 e gjithë pasuria prej 150.000 negativesh i kaloi shtetit. Fototeka Marubi ka shërbyer si burim për botime të ndryshme për albumet botuar në Francë dhe Itali. Doktoja për shkak që duke parë fototekën, unë që punova në fototekë në atë periudhë, si fotograf njërë ishte ngjarje për mua që të ngacmoj xhamat, negativat xham që kishin lënë Marubët, 100 vjeçar, 100 ca vjeçar, por duke parë me kujdes, ose duke ju futur kësaj fototeke, të themi historinë e dinim pak ndryshe dhe na del ndryshe, sepse historinë si gjithmonë politizohet e çik, ndërsa kur shikon fototekën, shikon që kishte një aristokraci në atë periudhë, kishte një lloj mirëqenie, kishte njerëz që lëvizin lirshëm, ishte një shkodër shumë korrekte, shumë më e hapur, shumë e civilizuar, kishte prezencë të huaj shumë. Dhe kjo e pasuron. Kjo është që pasuron historinë. Pasuron tamam historinë e vërtet. Fotografia ka këtë të mirë që pasuron historinë e vërtet. Një ndër objektivat kryesore të mjeshtrave të fotografisë kanë qenë edhe femrat. Ato janë krejtësisht të mbuluara, veshur me kostume popullore, nuk rezatojnë hire femërore apo pozicione që tregojnë linjat. Shumica e portreteve femërore në fotografi të ershme të përcjellin në dukje një naivitet, por ka edhe nga ata që kanë guxuar të ngacmojnë me trupin femëror. Është e njohur fotografia e Marubit e një grua që kanë nxjerr gjokset paksa të shtrënguara mbi këmishën e saj. Pashtu të ngacmon edhe fotografia e një vajze 12-13 vjeçare, një lypseje, ku trupi së cilës duket se ka nisur të formohet. Sotiri gjithashtu ka realizuar një foto të mahnitshme të një prostitute në vitet 30. Ndonë se pjesa e vetme ekspozuar e saj janë këmbët, pamjet të tilla të konsideruar tabu për kohën sot ngjajnë si relike dhe shkëputura nga një kohë që një jetë vetëm si histori. Por trashëgimia kulturore shqiptare në artin e fotografisë përbën një plejad artistësh të talentuar që vazhdojnë deri në ditët tona. Më të shquarit mund të përmlidhen në këtë kronik. Kolid Romeno lindi në Shkodër në 1860 dhe vdish në 12 dhjetor të 1939. Ai ishte një artist i gjithanshëm, mësoi tek Marubi plak fotografin që u këthye në pasion. Ndër të tjera emrat të shquar të fotografisë shqiptare ka qenë edhe Ymer Bali. Në 1930 kryen studimet në Austri. I lindur në Tiranë pati një aktivitet të madh. Dallohet për portretet dhe fotografitë kolektive. Ai nuk u martua dhe nuk la asnjë pasardhës që të merren me arshivën e tij të pasur. Pas vdekjes, një mbesa e tij dorëzoi arshivën e tij në Arshivën Qendrore të Shtetit në Tiranë. Mandi Koçi me pseudonimin Mak u lindë në Voskopoj të Korçës në 17 janar të 1912. Në 1936 hapi në Korçë të parën studio fotografike me korrent, fotografoi demonstratën e Bukës dhe xhandarët e Zogut, pushtimin fashist në Korçë. Në 1942 ata shohet pranë brigadës së parë partizane, si dhe fotografi shtabit. Në 1947 hap të parën ekspozitë fotografike në Moskë. Në 1952 Maku mbaron një kurs për kini operator dhe punoi në kinostudio në Shqipëria e Re. Jani Ristani, fotograf i njohur shqiptar, ka lindur në fshatin Lizar Zagori të Gjirokastrës në 1913, ku që në moshë të vogël shkoi në Stamboll në shkollën tekniko-inxhinierike ku u njoh dhe me fotografin.
Më pas ai bëri kurse për Radio Galen dhe fotoromantizmin, merr mësimet e para nga mjeshtri turk i fotografist Niko Uzkuri dhe fillon një aktivitet të ethshëm në Turqi, duke fiksuar me aparatin e tij që mal Ataturkun apo Miss Turqin e vitit 1933. Në 1935 kthehet në Tiranë dhe hap studion Ristani, të parën studio moderne, veçanërisht me laboratorët ku ndiej edhe si mbret. Si vlerësim vjen në 1939 diploma e nderit e njëvleshme me atë të Marubit, ka Fiera de Levante, janë të njohura fotot e Ristanit të qendrës së Tiranës në vitin 1938, foto nga jeta partizane, foto gjatë luftës, apo fotot e çlirimit të Tiranës. Në 1947, studioja e tij shtetëzohet duke ju dorëzuar shtetit pa proces verbal, një sasi prej 10 ramirash negativesh. Mihal Popi lindi në 1909 në Shkodër dhe në 1921 shpërngulet në Tiranë. Pas kushtimit të vendit ju përkushtua fotografisë për një kohë, ku punoj edhe si fotograf në Radio Tiranën, më vonë hapi një studio fotografike tek Pazar i Ri në qendër të Tiranës. Kristaq Sotiri, ai lindi në mborje të Korçës në vitin 1883, ashtu si një pjesë e mirë e korçarëve emigruan sa në Amerikë apo në Francë, edhe ai emigroi drejt tokës së premtuar. Deri në vitin 1919 kishte një studio të vetë në New York, kurse në vitin 1922 u kthye në Atenë në Korçë, ku hapi studion Sotiri. Krimtaria e Sotirit gjithmonë është ekspozuar në formë shumë të kufizuar. Ajo ruhet në kushtet e shtëpisë, ashtu si që la artisti. Studiot e dikurshme të shërbimit fotografik tani kanë mbetur vetëm në përkujtimet e njerëzve, që shpak, shiko këtu dhe shkrapë blici bombardonte me dritë fytyrat, ndërsa një mori e lambash të forta ndriçoni një faqe muri me bezet të vizatuar. Ishin skenat të stisura, sfonde që shumë kush i ka ende bardhezina albumet familjare. Njerëz statikë me buzëqeshje të mbërthyra në sy që rëdhoseshin zorshëm në cepat pa lloj grimi, në fytyrë. Ndërsa fotografia artistike që ndronte akoma më larg nuk mund të arrijej, në koleksionet e revistave të kohës së monizmit gjithkush mund të shohë njerëzit e punës, duke pozuar pranë tornove ose stallave dhe galerive të minjerash. Gjithmonë ka diçka të panatyrshme në ato portrete që duhet të tregonin modelet e njerëzve të rinj të përmbytur nga ideologjia, dhe pikërisht kjo përpjekje për të paraqitur eroin të rinj ngecte përpara filmit, fotostatike pa lëvizje pa komunikim që të bëjnë të mendosh, edhe tani për atë kohë frustruese. Disa nga autorët atyre fotove pohen se ishte epoka e artë për profesionistët, kishin mjaft kohë për të realizuar fotot dhe nuk ekzistonte ngutja që është edhe sot, ndërsa disa të tjerë pojnë se fotografia ekzistonte si një punë shërbimesh, por nuk mund t'i vesh këtu kapakun, sepse edhe në atë kohë ka pasur fotografi tepër artistike të realizuar nga mjeshtrat e mëdhenj të fotografisë.
Nëse do të bënim një klasifikim për ta kuptuar më mirë fotografinë, profesionistët janë të vetmit që na orientojnë. Albes fusha po onse janë dy shtyllat e fotografisë, fotoja dokumente dhe fotoja artistike. Në foton dokument përfshihen fotot e gazetave, fotot familjare, fotot e kohës dhe zbulimet e shkencore dhe evenimentet. Ndërsa po kështu mund të bëjmë edhe dallimin mes fotografëve, reporterëve dhe fotografëve artistë. Deri nga vitet 70, fotografia në Shqipëri notonte në ujrat e të fiksuarit të objektivit, por më pas gjithçka ndryshoi. Rruga që kishte bërë fotografia në vendin tonë që nga viti 1858 deri afër fundit të shekullit të 20 numëronte mjaft mjeshtra dhe prurje të mëdha. Marubi, Mikel Kodheli, Pol Idromeno, Ymer Bali, Mandi Koçi, Virgil Pojanaku, Jani Ristani, Mjal Popi, Ali Bakiu, Niko Stefani, Misto Qiqi, Petro Dimitri dhe mjaft e mjaft të tjere që po pasoheshin në vazhdimësi. Kan kaluar rreth një shekull e gjysmë që nga koha kur Hamza Kazazi vendosi të pozoj për para aparatit të fotografik të Pjetër Marubit. Me fustanel dhe me brezë mbuluar me armë, a i ka marrë një hije të rëndë për para lodrës magjike të italianit, që kishte mbritur në Shkodër. Për dikë, a i ishte kaçaku i fotografisë së parë shqiptare, për të tjerët, një komandant udhëheqës ndaj turqve. Në histori i nuk ka hyrë për bomat e tij, por si portreti mbi të cilin është bërë shkrepja e parë e Pjetër Marubit, atëherë ishte 79 vjeç. Me këtë pamje nisë në Shkodër historia e fotografisë shqiptare në 1858.